Και εμείς το που κάνει 1927. Με σύμπαν είναι. Με κάνει 1900 απαρταμέντα που να κάνουν διάθ. Και προσεμπήρα άρεσε το μπιούρ. Δεν σα πού κάνει 1927. Νησί Μπανίνη και οργανιζούρα είναι μια λάγε πάνε κομπλέξ νησί με γίδα αμπιέντετ ντύμψε δε αμπιέντετ κομμουνιτάρ νε τοτάλ νε φουσκρούι δε ντυρτώαν 15 παλάτε πορ τε γίδα φαμίλια τε δεμτούρα δε τον 128 νησί ινδιβιντουάρε νε κομπλέξ. Besoj që me këto njësi banimi dhe me të gjitha ambientet akomoduse, shoqëruse, komunitare, ne mbarojmë në fund të masës. Po di vjen ndonjë më po. Tani kanë më fort, po. Apo në fund të masës do të jemi në në masë të kronë. Ne kemi të bëjë vjera. Se të palatë të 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 procedura, i gjithë dhe në të të njërë janë të mërë pampjere, të pas të grafitë të punime të qëmi të palatë, i gjithë në të rikët dërgjënë. Gjashmoj për palatë. Dhe të në mes fundi korikut, me gjithë pampjitura që ka inginjerike që ka ndërtimi, i kemi dërzuar. Kemi të 10 qitë e para jemi në fazën e sative, në 68 ka përfunduar muratura dhe në 38 tjera kam përfunduar vazhdimet e sinema. Dhe vërëm në shpiti jemi... Kemi të vetë dhe një pjesë të pulli parcele në pulli, të që të vim të janë të vazhdimet. Në të përfaqim problemet e mosit. Tani jemi në një front totalisht të hapur përveç akoma kombinatit për të gjitha pallatet. Dhe pat vije në Kavaj, e njëta gjë po ndodh tek 5 Maj, po ndodh në Laç. Ku je di ti? Më të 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 Pra, edhe me palatet jemi në fazë fillestare, por jemi fiks në programit, të gjitha ndërtesat kolektive, pra palatet marrin rreth 6 dhe në 7 muaj ndërtim, pas projektit kuptohet, pra jo gjithë procesi, por procesi ndërtimit në hapja e themeleve. Që do të thotë që... Po, edhe janë këtu, Po, po. Që do të thotë në kaskad, dhe në fund të vitit, si kemi deklaruar dhe ju maksimumi në mars të vitit 22, gjithë shenjët e termetit të nështi nga pakjeverë. E këto, si nga më gjithë, fundi verës më rëndë e pavadit. Fundi verës më rëndë e pavadit, që të përshetë të mbëvijë, Zdo për të alat ka parkingë të veta, për të koncert të kemi të një qëtë rëtanë të parkingë të parkingë në përstore. Në zdo të alat kemi dhe nga një njësi të rektare të vogët. Dhe fatet e para jenë totalisht të hapër të kërë në qëtë. Besoj kërëtar, kërëtarët, ta me dhe një përkurën që janë përcaktuar, por sigurisht që procedura do jetë në bazë të ligjit ata që janë nevojtarë në listën prioritare dhe pasaj do ketë sorte sort për familje e tjera. Shumë të shkruaj akomodohen paka shumë një banorë, që të delojit në sotare në 4 personat dhe të banes, pas janë 120 apartamente palati dhe 125 shpije individuale. Është për të teksuar faktë që në fillim kemi pas kërkesa nga ana e njerëzve që kishin dëmë nga tërmetë që ju lutën, a mund ta bëjmë banesën tek shtëpia individuale aty te Obori dhe tani kanë pa në fillim dhe thonë ju duhet mos na përjashtoni nga saj. Sa po të shohim mirë se çfarë forme po merr.
Sa të pare janë 1120 banorë në këto të dyja. Shlagje e bunë shumë. Dhe e këse që me rrugën e ka... Po në kërë i darë? Jemi drejtë për fundimit të procesit. Për të filluar, pra prokurimi për faktur. Bënë e të njëtës kuadrë, marveshe kuadrë, edhe këtëruja, tani prokurohet. Me njëherë pas festeve filloj me pastrimin e teritorit me ato objekte kryesore me pallatat që duhet të eliminojmë gjitha në kryj. I pastrojmë gjitha për të bërë gati për të liruar terrenin për fillimin e ndërtimit. Se në çdo bashki kryeminist kemi bërë, kemi ndihmuar, jo kemi ndihmuar, po në fakt financiarisht kemi bënë në dispozicion bashkive fondet për pastrimin e teritorit dhe largimin e inerteve aty ku janë larguar. Dhe është bërë gati pasaj terreni për të ndërtuar, ndërkohë që fondi shqiptar i zhvillimit vazhdon procedurën. Okay, super.